Po tani nëse i shohim tendencat e leadershipit politik në përgjithësi në Kosovë, kanë synim që ta interpretojnë edhe këtë proces zgjedhor, edhe fituar apo humbjet si një lloj aritmetike të pushtetit, pa ulshuar në atë se kjo do duhet të ishte një kontratë me qytetarin. Edhe në një shoqëri siç është kjo jona, domethënë në krijim të atij autenticitetit vet nacional dhe politik, s'ka mundësi me mbjetu vetëm përmes propagandës apo për të ikur përgjegjësisë. Është pikërisht gatishmëria për të marrë përgjegjësi për jetën e qytetarit, për atë pse ai e hedh votën, ajo që mundet me dhënë privilegjin me qenë pjesë e pushtetit. Tani, kthimi i kësaj besueshmërie po vret çdo ditë se jemi në një test pothuaj pas një konsolidimi procesit të lirisë, të pavarësisë, të ndërtimit atij mozaikut institucional të shtetit, jemi në një test të mbjetesës apo qëndrueshmërisë politike dhe institucionale të shtetit, pra për ta bërë këtë ngrehin edhe funksionale. E ky kthim besueshmërie që po pretendojmë nuk vjen me zgjedhje të gjykuara, paragjykuara, stisura, pra flitet për vjedhje, për mekanizma të manipulimit të votes, të manipulimit vullnetit qytetar, manipulimit në gjatë numrimeve të tjera. Qytetarët kanë folë me maturi, kanë folë me vetdije, besoj, dhe kanë pas gjithmonë një dëshirë, ajo është ndryshimi. Ndryshimi i kësaj gjendje, status quo politike, status quo diplomatike, por edhe dekadence në gjitha aspektet e zhvillimit shoqëror, qoftë në arsye shëndetësi, në aspektin social, zhvillim ekonomik dhe të tjera. Prandaj, kur flasim tash për humbsin ose për fituesin, atëherë edhe pretendimi se ka fituar nxjerr secilin si një humbs moral dhe jo vetëm elektoral, por nxjerr më shumë në aspektin kuptimin e plot të fjalës moral dhe strukturor. Lëvizja vendosje vrapoi me festu para kohë dhe me u deklaru si fituese, për shkak se e lidhi krejt, ashtu siç e ka lidhur edhe krejt suksesin e vetë qeverisës. Në mënyrë manipulative e lidhur me veriun, sepse ne kemi bërë analiza edhe më herët. Çdo veprim që ka kryer në veri, qoftë me ato zyrat, me dinarin, me urën e krejt, këto janë veprime që e plotësojnë i shërbej Serbisë, duke ja plotësuar kriterin bazë që ka normalizimin e raporteve me Kosovën për të vazhduar rrugën e integrimit në BE, ku është kandidatës nga 12-ta, dhe e dyta i ka shërbyer fuqizimit të argumentit të komunitetit serb dhe Beogradit për një autonomi të plot territoriale politike në veri për shkak të diskriminimit dhe represionit që ka ushtruar qeveria nga Prishtina. Këto janë argumentet që i ka fuqizuar kjo qeveri, prandaj edhe kjo fituar që po mundohet me paraqit, unë mendoj është si rezultati i asaj shkollës së vjetër, në për cilën fatkeqësisht ne jemi rritur se kemi qenë nën sundim dhe ju e patë se në veri për shembull, po ta marrim Mitrovicën, u angazhua tër aparati shtetëror me gjitha asetet shtetërore, ju vërsulën idealit rinj, idealit suksesshëm, që është histori i suksesi për Mitrovicën, dhe fituan pra gjysmën e Mitrovicës, se sikur të flitej për tërë Mitrovicën, atëherë do të flitej në terma tjerë, pra me terma politik. Tashti, unë e kam një gjykim kështu se ju e thatë peshën e komunave. Është edhe ajo, se edhe fitoria disa komuna periferike që se kanë fuqinë të azam të Prishtines, ose Prizrenit, ose Ferizajt e tjera që në komuna determinuese të fuqisë në aspektin edhe taksës edhe determinant politike edhe demografike, atëherë faktikisht është vetëm numër, por nuk është fuqi politike. Një parti që nuk e ka fituar të azam Prishtinën, Prizrenin, Pejen, Gjilanin, Ferizajn, Skenderajn, është humbse në Kosovë. Por nuk është vetëm humbse në kuptimin e peshës që i specifikuar, edhe taksës edhe demografike. Por është humbje sepse është regioni që na Shqipën e kemi të freskët historinë e luftës dhe sakrificës. Pra është regioni kur Albin Kurti se ka asnjë komunë Dubaxhen. Nuk e ka Prishtinën që është konglomerati gjitha përfaqësimeve shoqërore në Kosovë apo rrethave, dhe nuk ta ka fituarën në asnjë trevë që përkufizohet me zonë Drenicës. Kjo tregon se ka ngel në disa komuna periferike
ku ndoshta edhe nuk ka pas një intensitet lufta dhe sakrifica dhe as theksuar, dhe ky aty po arrin me bëhat manipulimin e vet, me ato propagandën, me ato terminologjitë që ka përqa masën, ka degradu çdo vlerë që kemi realizuar si kom dhe si nacionalitet brenda territorit të Kosovës, dhe me këto po vazhdon ta mbaj, ta instaloj këtë autokracit vetën, duke zbatuar shkollën e vjetër dhe humbjen për ta interpretuar përmes propagandës si fitore. Unë mendoj se kjo është një ves i ulët i trashëguar nga shkollat e vjetra të regjimit jugoslav dhe komunist dhe diktatorial. Qartë, po për të qëndruar edhe pak fare te kjo çështje dhe pastaj për të lëvizur tek një tjetër situatë aty në Kosovë. Në qoftë se flasim për vota të përgjithshme, a është Lidhja Demokratike e Kosovës ajo që ka marrë më së shumti, pra votën popullore po flas? Sipas KSZ-s, me votën popullore ka Partia Demokratike. Më së shumti. Tani nuk di se tani nuk ka një raportim ende final, sepse ka një kontest, një ende pritje në viti, duket se atje janë disa vota, është një rezultat shumë i afërt dhe ka dalë me rezultate preliminare në aspektin e komunave, si shifra me qujtë ashtu 7, 6, 5, 1 e tjera, por nuk ka një dalje finale kur do të shifet edhe numri përgjithshëm i votës popullore. Ka pri Partia Demokratike, nuk e din tash se si do të dalin, por sidoqoftë unë mendoj se kjo duhet t'i bëj të reflektojnë në mënyrë korrekte në raport me votën dhe të reflektojnë të gjithë leadershipi politik. Unë mendoj se këtu nuk po shifet më shumë tendenca për të pasur pushtet ose për të pasur ku ta dinë për të udhëhequr me Kosovën, sepse Kosova është në një ngerës tjetër më të madh politik që faktikisht i mbivendoset si problem dhe si krizë këtij procesi elektoral në nivel lokal, edhe pse disa mund ta shohin si barometër për ta matur votën, por kjo nuk do të thotë Kosova është ka përballë tash në një situatë kaq tjetër. Por këto vota që u morën duhet t'i bëjnë të reflektojnë leadershipet, të mendojnë për reformat brendshme partijake dhe të mos fokusohen vetëm tek vota, por tek përgjegjësia. Aritmetika e pushtetit e dëmton leadershipin. Leadershipi nuk është me mendu për karrigen e pushtetit, leadershipi është me mendu për interesat e shtetit në afatgjatë dhe qytetarëve. E këte ende nuk po e reflektojnë liderët aktual, që pres të reflektojnë pas këtij rezultati zgjedhor, e aq më tepër të reflektojnë tani që do të përballemi me një proces që kemi vendin tërësisht në ngersh, edhe politik, edhe ekonomik, edhe social, edhe diplomatik, edhe sigurisë, me faktin se kemi një vit që nuk kemi bërë zgjedhje, nuk kemi bërë institucionet përkundër faktit që i patëm zgjedhjet, dhe tani jemi në një blokadë e cila po mendoj po e degradon edhe në aspektin institucional edhe funksional të shtetit. Për këtë gjë do flasim tani si çështje të dytë. Vjosa Osmani ka mandatuar si mandatar për formimin e qeverisë nëse do të votbesohet Glauk Konjufcen dhe kryeministri i detyrë Albin Kurti ka thënë që ose do të ketë qeveri Konjufca 1 dhe zgjedhje në prill, me sa duket për presidenten ndoshta, ose do të ketë zgjedhje në dhjetor. Si e komenton? Tani, pyetja më logjike që unë kam trajtuar si element, ka qenë pse pati paralajmërime për çështën që iku, pse nuk u mbaj seanca për të provuar votimin e mandatarit dytë. Pse u shkaktua edhe kjo vonesë? E di që ka afate që t'japin mundësi. Mirë po na dhe nëse i kem 15 ditë afat, ne kemi interes që këtu t'i testojmë brenda një dite. Me një thirrjet një ku vendi seancët jashtëzakonshme, të gjitha këto që po bëhen të jashtëzakonshme, dhe provohet të votohet dhe të shkohet në zgjedhjen e tretë. Qoftë duke interpretuar gjuhën e kushtetutës pikën 3 që thotë i kalon pastaj mandati fituesit dytë të zgjedhjeve, qoftë duke gjetur një kompromis politik për të krijuar një qeveri kalimtare, ekspertësh që do ta përgatisë vendin për zgjedhje duke bërë reformat e domosdoshme në mekanizmin vetë sistemin e drejtësisë zgjedhore, që është burim i gjitha krizave që ka sot Kosova. Dhe kuptohet vetë mendësia e leadershipit për cilin tash se duhet të reflektojnë se me këtë logjik nuk ndërtohet shteti dhe as nuk mund të bëhet stabil pushteti. E tash, pse nuk u mbajt seanca? Pa asnjë ekuivoke. E di se nuk i kanë votat ashtu siç nuk i pati Albin Kurti si mandatari i parë i koalicionit fitues, nuk i ka as zoti Konjufca i cili u mandatuar nga presidentja për ta konsumuar mundësinë kushtetuese dhe
nuk u testuan para zgjedhjeve lokale, para ballotazhit, sepse me këtë do të përçonin mesazhin tek qytetari se nuk ka nevojë të jenë të frikësuar, mund të lirohen nga frika, mund të votojnë lirshëm. Vetëm lirimin nga frika në kuptimin e shantazhimit, abuzimit, me mundësi që t'jep pushteti, besaj abuzimit me mundësi që t'jep qeverisja duke premtuar, ku ta diun, buxhet 4 miliard, pagat 13, shpërblimin e qenarë studentëve njëherë që 4-5 vite në qeverisje, abuzim me nanat atje që ja u rrit në 20 euro lindjen e fëmijës, e të tjera. Pra, gjitha këto forma manipulative që njerëzit e pandërgjeshëm i përdorin për të abuzuar me qytetarin, me varfrinë, me skambjen dhe me gjendjen e mirueshme në cilën sot janë në Kosovë. U bën gjitha këto makinacione, ja ku jemi. Por është më së qartë edhe shumica parlamentare e shqiptarëve, por edhe disa të pakica kombëtare, minoritetet që janë aty, kanë dëshmuar se nuk kanë votë për një qeverisje kurti apo lëvizje vetëvendosje. Sepse kjo do të ishte një bashkëpunim me këtë spektër politik i cili faktikisht për këto vite qeverisje e ka degraduar edhe në aspektin politik, edhe institucional, edhe zhvillimor dhe në çdo aspekt tjetër të jetës që zhvillohet në Kosovë e ka degraduar shtetin. E ka devalvuar dhe degraduar dhe vetë identitetin e qytetarit, pra e ka kthyer qytetarin në një person pa identitet, pa integritet, në një person që kur thon pa identitet është kthyer në hipokrit, e ka friksuar në palë, sepse rrezikon me vendin e punët, rrezikon me tarmën e vet, edhe titull shkencor, po të ketë këto shkence, nuk dëpërton poshtë që i nënshtruar i partisë, ideologjisë dhe mekanizmat që kanë ndërtu ky spektër politik që po mundohet ta instaloj edhe autokracinë e individit, edhe të grupit, por edhe një lloj diktature të paquajtur, sepse fryma e demokracisë nuk e lejon më zhvillu, por që në një farë forme e ka shtrirë në Kosovë dhe sot qytetari është i frikësuar. Dhe lirimi nga frika do t'i lëshojë rrugën pastaj zhvillimit të demokracisë. Kjo është situata. Presidentja do duhet nga pozicioni i saj të ketë rolin bipale, ta ruajë unitetin politik, ta ruajë unitetin e spektrit politik. Mirë po, është një pozitë si person, si individ, e komprometuar, sepse po i shërben duke dhënuar edhe gjykatën kushtetuese, edhe kushtetutën, edhe pozicionin e saj si presidente, për të realizuar, për të luajtur lojën e Albin Kurtit, i cili me çdo kusht pretendon ta mbajë qeverisjen, sepse është në mes asaj që thuhet skilës dhe karizmës. Pra, në njërin anë i ka sponsorët e vet politik, të cilët funksionojnë sipas kodit të kartelave. Pra, institutit juridik që njihet ndershmërinë mes hajdutëve. Dhe dijen kostoja nëse ti nuk përmbush obligimet që merr nga këto lloj sponsorësh, dhe në anën tjetër i ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, të cilët janë aleatët tonë kryesor që Bashkimi Evropian e kem mosa sankcionuese që prej vitit 23 kur u largu nga Defender ushtarak, dhe tani kemi edhe ndërprerjen e dialogut strategjik me SBA-n që përfshin gjitha fushat, segmentet e zhvillimit të shoqërisë kosovare dhe është nën mosa sankcionuese. Por rrezikon që të shpallet ose të publikohet, bëhet publik, edhe në listën e ZSHB-ave, ku ai vetë figuron si një non grata i heshtur, i izoluar tërësisht nga jeta institucionale, ndërkombëtare apo diplomatike. Prandaj, në këtë situatë, presidentja po luan rolin e shpëtimit të tij, duke provuar përdor tazon. Amandamenti i vitit 2014 i konsumon nenet 2 dhe ne 3 të nenit apikat, 2 dhe 3 të nenit 95 se zgjidh problemin e zgjedhjes së kryeministit mandatarit. Kjo nuk e respekton se po të nisim nga pranimet juridik thotë lex posterior derogat legi a priori. Që do të thotë, ligji Majri e derogon ato më tjetër. Amandamenti 2014 i konsumon të dyja pikat 2 dhe 3 sa i përket zgjedhjes mandatarit. Pra, ai që nominohet duhet shkojë me 69 nënshkrime. Kjo bën nominimin vetëm sa për të përmbush atë germ kushtetutës që e ka konsumuar amandamenti i fundit dhe për ta mbajtur në jetë apo siç e kam thënë, do të përdorin gjithë mekanizmat, fatkeqësisht nganjëherë kur del kështu bërë si shpend keqe, për ta bartur këtë status quo, këtë krizë pas ballotazhit, kur do të përballemi edhe me zgjedhjen e presidentit, edhe kjo do të jetë, kjo ka qenë formula dhe në këtë po shkojnë. Por si do të qoftë, vetëm sa do ta thellojnë edhe më shumë krizën, vetëm sa do të destabilizojnë edhe më shumë në aspektin politik vendin, se ekonomik s'ka që destabilizues, kur s'ka kur shkon në ky recesion më poshtë,
Dhe e dyta, dhe kanë humbur, do ta thellojnë mosbesimin qytetarë ndaj institucioneve, por edhe do ta përforcojnë atë çfarë Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë thënë adresë kësaj qeverie dhe kësaj nomenklature politike, se Albin Kurti është i pabesueshëm, i papranueshëm, i papërshtatshëm për të bashkëpunuar në implementimin e interesave gjeostrategjike amerikane dhe tonat nacionale. Pra beson që në muajin dhjetor do të ketë zgjedhje, po themi të parakohshme. Pra nuk do të jetë, siç besoi e the që Konjufca nuk i ka numër atë. Kështu që natyrshëm ky Shqipe, tani këto rezultatet që po mundohen të zhurmojnë këto lokale, mund t'i përdorë edhe si barometër për imprajim të vetvetes, apo të militantëve që e përkrajnë, si quaj analfabet funksional që s'mendojnë me përtej asaj çfarë mendon Nishi, do të thotë teoria Machiavellit, identifikohen me unin e Nishit dhe sprovojnë me pa përtej out of square, me pa se si mund të zhvillohen procesi politik jashtë kësaj piramide ideologjike që shumë shpejt do të kthehet në viktimë të vetë mekanizmat që vetë i ka prodhuar.